T'japi përgjigje kësaj njerëz. Si është e mundur? Si është e mundur që nënt institucione shtetërore, tre ministri, drejtori doganash, të përgjithshme, rajonale, drejtori dege, inspektoriate, me gjithë inspektoratet mund që kemi 50 sa inspektorate në Shqipëri, me gjithë ata njerëz që janë atje që është dritën e diellit, si është e mundur që asnjëri nga këta nuk fliska dhe u kapka nga organizatat ndërkombëtare dhe tashmë të tërë i hedhin topin njëri tjetrit? A ke parë çfarë ndodhi ditë para? Dogana thoshin, jo, ne s'kemi gjë, ka porti, porti s'kemi gjë, e ka ministria, e mjedisit, mjedisit, s'kemi gjë, e ka ministria e transporteve, sa jo ka autoritetin portuar. Thonë duke gjithë topi pim pong njëri tjetërit. Si është mundur që deri më sot i paparam nuk kemi deklarat zyrtare të qeverisë shqiptare? Se dhe zëvëtë shkërë ministra, kur doli pas mjetës qeverisë, bërja të përgjigjen, përgjigjen pa përgjigjen. Përgjigjen pa përgjigjen. Deklaratën e zonjës banu këtë përgjigjen. Êshtë që kemi deklaratë... Ajo e vetë deklaratë, ta marojën. Jam në minutashin tim, dështë. Gjova respektova, me respektore dhe mua. Jam në minutashin tim. Kemi deklaratë. Si minutashin e përgjigjen. Kemi deklaratë. Kemi deklaratë. Regjia të lutem, në industrinë e metalurgjikut dhe është shumë e rëndësishme që të ketë një qëndrim të qartë për këtë. Ka ndodhur vetëm para dy ditësh, ne jemi duke analizuar situatën, ka pasur një njoftim të kurum ditë përpara për të thënë të drejtën pranë Bashkisë të Elbasanit për një vështirësi për sa i përket operimeve, por ju e dini shumë mirë që qeveria shqiptare nuk është hera parë që ka konflikte me kompaninë Kurum, të cilat janë ndjekur edhe juridikisht, dhe vetëm para pak ditësh ne kemi pasur edhe fitoren e një gjyqi që ishte fituar në të gjitha shkallët e gjyqësorit shqiptar, dhe tashmë e kemi fituar dhe në arbitrazh, pikërisht për koncesionin në portin e Durrësit dhe shkeljet që Kurumi ka bërë në atë koncesion kur ishte përgjegjës. Kështu që ne do të vazhdojmë që ta monitorojmë situatën. Kurumi do jetë i detyruar që t'japë shpjegimet e duhura, kjo është një çështje sociale, te i kalon pra çështjet komerciale, tregtare që mund të lidhen me marrëveshjet që Kurumi ka me Bashkinë e Elbasanit apo edhe me Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Energjisë, që në këtë rast flitet për territorin e metalurgjikut dhe jo për diçka tjetër. Megjithatë, siç u thash, ne e kemi në fokus dhe në ditët e vazhdim do të ketë patjetër një komunikim për këtë çështje, pasi është çështje sociale që na shqetëson shumë. Në cilin aspekt, lutem? Nëse Kurumi shpall pa aftësi financiare për të vazhduar operimet, pa tjetër që kontratat rishikohen, por duhet shikojmë edhe zyrtarisht se kush është kërkesa e Kurumit. Pasi ka deklaruar rimot, ka deklaruar vështirësi përsa i përket pagesave të energjisë, nuk duhet i hyk saj qështje. Kurumi është prodhues i energjisë elektrike nga 4 hidrocentrale të privatizuara në shkëmbim me TVSH, në kohën e Partisë Demokratike. Kështu që janë të gjitha çështjet që duhen parë thellësisht dhe siç ju thash dhe ju e dini shumë mirë, qeveria shqiptare apo më saktë qeveria Rama nuk ka përtuar kurrë që të hyjë këtyre çështjeve në detaj për të zbardhur të vërtetën. Po, rikthehemi sërish në studio dhe Zoti Babarau, çfarë? Fat që nuk ka reaguar. Një reagim shumë të gjatë sa theva dhe edhe unë vlerësoj shumë vëmendjen tuaj ekstreme për ta dëgjuar fjalën e zëvendës kryeministres. Po, tash ishte tepër e gjatë. Jo për panelistët, për ju si moderator. Çfarë kuptuat ju nga deklarata e zëvendës kryeministres? Ja, unë do pyes zotin Preçi. Po, apo pastaj. Sa gjë pra, ishte përgjigje pa përgjigje, më fal zoti Preçi. Tash përndajmë pak fjalën, lutem. Ishte një përgjigje pa përgjigje, të cilës nuk i përgjigje pyetjes reale. Si është e mundur, moj zonjë, që në shtetin që drejton ti, në vend të kryeministrit, së është kryeministri e fuqi plot, dhe është ministra e fushës, e infrastrukturës, që ka në hyqim dhe autoritetin portual Durrësit, si është e mundur, moj zonjë, që ty ka kaluar 100 ca kontenier, dy anije, dhe ti mos jepi përgjigje? Ka është kjo është pyetja. Dhe fati që nuk japi përgjigje kësaj, do thotë që ata kanë gjëra për të shehur. Ajo që mua...